Pas tentativës për t'i nxjerrë në shitje aksionet nëpërmjet përmbarimit, shteti vijon sulmet ndaj klubit të futbollit Tirana. Këtë të njëjtën, prokuroria e kryeqytetit njoftoi se ka dërguar për gjykim penal presidentin e klubit, Refik Halili, me pretendimin e evazionit fiskal dhe mospagimit të pagave dhe sigurimeve shoqërore për futbollistët dhe stafin. Prokuroria e Tiranës pretendon se klubi i futbollit Tirana me president Refik Halilin nuk ka deklaruar listë pagesat e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për lojtarët, duke fshehur të ardhurat në shumën e 51.9 milion lekëve të rinj. Në këtë mënyrë, prokuroria pretendon se Refik Halili dhe klubi Tirana kanë shmangur tatimin mbi fitimin dhe sigurimet shoqërore. Mirë po, ajo që bie në sy është fakti se ky hetim ka zgjatur të paktën 7 vjet, pasi regjistrimi i procedimit penal ka nisur pikërisht në vitin 2017. Duket se ky riaktivizim i kësaj dosjeje është bërë qëllimisht 7 vjet më pas dhe vetëm 3 muaj pasi aksionet e klubit u bllokuan nga kompania përmbarimore dhe u nxorën në shitje. Por duket se pas dështimit për të shitur në mënyrë të pajlishme aksionet e klubit për pjesën që zotrohet në masën 66% të aksioneve nga Refik Halili, ndaj klubit Tirana orkestrohet një tjetër goditje, ajo e ndjekës penale të presidentit të saj. Por çfarë fshihet pas kësaj situate? Prej kohësht është përfolur publikisht se Bashkia e Tiranës, që zotron 34% të aksioneve të klubit, ka parashikuar ndërtimin e kullave shumë kaçe në vendin ku sot ndodhet stadiumi Selma Sermasi. Kjo ambicie e Bashkisë së Tiranës ka çuar në përplasje me aksionerin kryesor të klubit, Refik Halili, i cili me sa duket nuk pranon që të lejoj shkatërrimin e një stadiumi emblematik për kryeqytetin, për t'i hapur rrugën betonit. Këtë tezë e konfirmuan përsëri televizion burime nga klubi, të cilët u shprehen se e gjithë lufta bëhet për atë që është në qendër të Tiranës, stadiumin Selman Stermasi.